Mirëmën të ndërruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në radio televizionin publik të Kosovës. Tre personat dyshuar janë arestuar për vrasjen që ka ndodhur mbrëm në fshatin Zlakuqan të Klinës. Zëdën si policis për rajonin e Pejes, Fadil Gashi, ka njëftuar se rasti ka ndodhur rreth orës 8 të, të mbëdjet. Policia ishte njëftuar për një plagosje. Si pas Gashit, viktima është dërguar në spitalin rajonal të Pejes, dhe më pas mjeku ku kujdesar e ka konstatuar vdekin e ti. Ndërko, presidentja Vjosa Osmani është akuar me strukturat e siguris pas sulmeve ndaj policisë e Kosovës që ndodhën në veri të vendit. Ata kanë diskutuar për sigurin në vend dhe masa që duhet të ndërmeren dy veturat të policisë e Kosovës që po utonin drejt pikës kufitare në Bërnjak, u sëllmuan më e djeshëm me granata dore dhe pushk automatike. Si pas policisë nuk pati të lënduar nga kësullë. Ministri punve të brendsh me Gjelal Sveçla në një konferencë të jarëzakosh me për media, mbajtur me drejtorin e përgjithshëm të policisë Samedin Mehmetin, e ka quajtur këtë sulmë si terrorist e për tri sulmet që ndodhen ditët e fundit ndaj policisë e Kosovës në veri të vendit e kuj fundit kulmoj me armë zjarë, reaguan zyrtatë të shtetit dhe ata ndërkomtar. Ata kërkojnë hetime dhe i bëjnë thirje sërbis të distancohet nga aktet e tila që vinë nga teritori sajë. Nda i sulmëve të tri ditëve të fundit, mi policinë e Kosovës në veri të vendit, kërë ministri Albin Kurti i kërkoj sërbis që të distancohet. Kjo me që është identifikuar se sulmi fundit ka ardhur nga teritori i shtetit fëqin, me gjitha të kërë ministri para lajmëroj. Kjo asë nuk do të nga pengoj dhe asë nuk do të në ndaloj nga, nga lufta jonë për të mbrojtur shtetin ligjor kunder krimit organizuar dhe korupcionit në të gjithë teritorin e Republikës Sonë. Presidenca e Kosovës deklaron se pasulmit mi polisim shiet qëllimi për destabilizim të vendit. Këto veprimet të shoqëruara me tentativa dezinformuase synojnë të destabilizojnë situatën e sigurisë dhe atë politike në Kosovë, ata do të dështojnë, shtetis të drejtës do të mbizotroj. Kryetari PDKs me Mlik Rasnici sulmi ndaj policis afer pikave kufitare me sërbi në veri vendit e cilësoj akt kriminal dhe të patoleruashëm. Kosovës i duhet stabiliteti e siguria, ndërsa më huozve të sovranitetit ton ju konvenon të razira dhe provokimi i paches, që të dy këto qëllime janë e do të mbesin të parrit shme. Për sulmi ndaj politëve të Kosovës në veri vendit, reagoj edhe lidhe demokratike e Kosovës. LDK ofron gjithë mbështetjen e nevojshme për policinë e Kosovës dhe institucionet e tjera të sigurisë në ushtrimin e detyrave kushtetuese dhe garantimin e sigurisë në të gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Ndërkohë kryetari i AKs Ramush Haradinaj deklaroi se këto akte kriminale janë alarm për të gjithë. Krimi i organizuar nuk ka përkatësi politike as etnike, ai rrezikon të gjithë qytetarët pavarësisht përkatësisë etnike, andaj është në interesin e secilit individ dhe komunitet që ta denoncojë e ta luftojë krimin. Ndaj sulmit e reagoj edhe Shëbaja për mes ambasadori Gjafri Hovinier që shprej u shqecimi në thellë. Ne i dënojmë fuqishëm këtë dhunë të mjeruashme të pa justifikuashme, zyrtarit të zbatimit e ligjit janë përgjegjes për hetimin e situatës. Për rastin reagoj edhe bashkimi Evropian për me zyret në Prishtin duke rekujtuar se policia Kosovës është ofrua si kryesori siguris në vend. U bëjmë thire të gjithë dhe të shmangin spekulimet të panevojshme që mund të shtojnë tensionet të mëtejshme dhe duhet theksuar se jetimi rastit do të kryet nga organet për kace ligjë zbatuose. Nga tjetër duke të nuar me gjatë tri ditëve të fundin e verin dhe policve, këfori të se është i gatshëm të mështes policinë nëse është e nevojshme. Da i rastit reagoj edhe sindikata e polici se cila falenderon pjestarit e rendit për guzimin e treguar gjatë kryrës e të tyrave zyrtare, duke kërkuar që institucionit të këthejmë vëmenjen të tyre. Nga 13 dhe me 15 prill në pikat kufitare në verit e vendit janë sulmuar 4 herë policet e Kosovës. Filimisht automjetëve u janë dhenë gjemba me tali në rrugë, pas të janë sulmuar me gurë e herë në të me armë zjarri. Në Serbi vazhdo në bështetja institucioneve dhe qëtëtarve për Rusin dhe presidentin Putin. Ma dje disa nga Serbet ende vazhdojnë të shojnë presidentin Rusi shpëtimtarë. Kështu vlerësojnë aktivistët të drejtave të njeriut në Beograd të cilët kërkojnë nga presidenti Sërbis Aleksandr Vucic të përsaktot me Rusi ose me bashkimin evropian. Plaga e të pa gjeturve po vazhdoan të apërcjel shëshrin Kosovare dhe 23 vjetë pas luftës. Për të pa gjeturit në Mitrovic janë zhvilluar disa aktivitetet ndërsa familjarët dhe antarët e Komisionit Qeveritar po kërkojnë nga bashkësia ndërkomtare të usni ndaj Serbis për zbardjen e fatit të tyre. Lideret institucional dhe qëtëtar nga rajoni Gjilanit kanë shënua 23 vjetorin e betejës së Zhegovcit. Filimish, krye parlamentari Gleu ka bërë homaje në Slovin, dërsa ishtë luftëtarët e zonës e Karadakut bën homaje tek lapidari i dëshmorve. Të ndërruar shikuesisht e kjo e tërat që kemi përgaditur për këtë edicion të lajmeve, ne ta koemi sërish në orën në bashkë bashkëm i